Shikues të nderuar Tal po Televizion ju përshëndes, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Eksportet kanë shënuar rënje të ndjeshme në muajin mars, duke reflektuar efektin që ka dhënë ulja e çmimeve në shitjet e dy grupeve kryesore, atë të mineraleve dhe lëndëve djegëse dhe materialeve të ndërtimit dhe metaleve. Në stagnacion është edhe industria tekstile e këpucë që është eksportuesi më i madh në vend. Eksportet kanë shënuar rënje të ndjeshme në muajin mars duke reflektuar efektin që ka dhënë ulja e çmimeve në shitjet e dy grupeve kryesore, atë të mineraleve dhe lëndëve djegëse dhe materialeve të ndërtimit dhe metaleve. Në stagnacion është dhe industria tekstile e këpucë, që është eksportuesi më i madh në vend. Instat bërtë ditur se në mars 2023 eksportet e mallrave arritën vlerën 42 miliard lekë, duke ulur me 11.7% në krahasim me të njëjtën periudhë një viti më parë. Tendenca negative vjen pasi në shkurt eksportet ishin zgjeruar me vetëm 2.8%. Ritmet e eksporteve në vlerë janë ngadalësuar ndjeshëm në krahasim me janarin, kur shitjet jashtë vendit u zgjeruan me 20.2% me bazë vjetore. Si rjedhoi, në këtë 3 mujore eksportet e mallrave arritën vlerën 123 miliard lekë, duke u rritur me 2.1%. Ndryshe nga viti i kaluar, kur gjitha grupet po rriteshin me ritme të shpejta në vlerë për shkak të rikuperimit pas pandemisë, ashtu dhe të çmimeve të larta, këtë vit grupet më të mëdha po shfaqin ecuri të dobët, ndërsa po bajnë ritmin produktet bujqësore dhe industria automotive. Në vitet zgjedhore, efektet e administrimit buxhetor janë pashmangshme qoftë në krahun e të ardhurave dhe atë të shpenzimeve. Në prag të zgjedhjeve lokale të ardhurat për pushtetin vendor në janar shkurt 2023 shënuan rënje me 50%. Ato arritën në janar shkurt në 2.9 miliard lekë ose rreth 24 milion euro, më pak se 2 mujori viti 2022. Ndikimi më të lartë negativ e dhanë të ardhurat nga taksat lokale, të cilat rezultuan vetëm 2.3 miliard lekë në 2 mujor nga 5.3 miliard lekë që ishin në të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Edhe pse tregu i banesave është në lulëzim dhe qindra objekte të reja janë futur në treg në të gjithë vendin, të ardhurat nga taksa bidetesat që vilen nga bashkitë ishin 4.4% më të ulta se 2 mujori 2022-shit. Të ardhurat e bashkive nga një varësi të lartë nga taksa ndërtimet e reja, ndryshimet në leje për ndërtimin e banesave të reja reflektohen në të ardhura. Vitin e kaluar në 2 mujorin e parë pati një rritje jo të zakonte të ardhurave vendore pikërisht nga volumi i lartë i ndërtimeve të reja. Gjykata kushtetuese ka miratuar pjesërisht kërkesën e Partisë Demokratike për të shfuqizuar bordin e transparencës dhe karburantëve. Në vendimin e marrë, kushtetuese ka shfuqizuar nenin 21 fraksion 10.2, ku thuhet se zbatimi i parashikimeve të këtij kreu filloi me shpallën e situatës së veçantë me vendim të Këshillit të Ministrave. Përfundimi i situatës së veçantë dhe zbatimi i parashikimeve të këtij kreu përcaktohet me vendim të bordit, që do të thotë se bordi nuk duhet të shkrihet me vendim të saj. Gjykata kushtetuese e Republikës së Shqipërisë, bazuar në nenet 131.1-130 dhe 134.1/C të kushtetutës, si dhe nenin 49.1 të ligjit nr. 8577, datë 10/2/2000, për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë, të ndryshuar me shumicë votash, ka vendosur pranimin pjesërisht të kësaj kërkese të bërë nga Partia Demokratike. Ky vendim është përfundimtar dhe hyn në fuqi ditën e botimit në fletoren zyrtare. Pandemia e COVID-19, e cila nisi si një krizë shëndetësore, ndikoi negativisht në ekonominë e të gjitha drejtimet dhe sidomos punësimit, shitjet dhe ecurinë e bizneseve. Instat ka raportuar nëpërmjet anketës para prakës strukturore të ndërmarrjeve se gjatë vitit 2020 kanë falimentuar mbi 1500 biznese, teksa numri i përgjithshëm i bizneseve në vend ra me 1.5% dhe numri të punësuarve ra gjithashtu me 5.2%. Gjatë vitit të kaluar, ndërmarrjet në aktivitetet e prodhimit të mirave dhe shërbimeve realizuan 2147 miliard lek, shitje neto, duke shënuar një rënje me 5.1% krahasuar me vitin 2019. Bazuar në rezultatet paraprake të anketës strukturore të ndërmarrjeve, në kontributin më të madh në rënje prej 5.1% të shitjeve neto, e dhan prodhuesit e shërbimeve me minus 3.1%, të ndjekur nga prodhuesit e të mirave me minus 2.0%.
Gjatë vitit 2020, sektori tregtisë zuri peshën më të lartë të shitjeve neto me 48%, i ndjekur nga sektori i ndërtimit me 12%. Sektorët me peshën më të vogël ishin sektori i industrisë ndjerëse dhe sektori i akomodimit dhe restoranteve. Në uljen e numrit të ndërmarrjeve aktive, prodhuesit e shërbimeve kontribuan negativisht me 0.8 pikë përqindje dhe prodhuesit e të mirave me 0.7 pikë përqindje. Sektori me numrin më të madh të ndërmarrjeve ishte tregtia, i ndjekur nga sektori i shërbimeve të tjera dhe sektori i akomodimit dhe restoranteve. Gjatë vitit 2020, sektori i energjisë elektrike dhe ujit pati numrin më të vogël të ndërmarrjeve aktive, të cilat zonë 0.6% të ndërmarrjeve aktive gjithsej. Me rënjen prej 5.2% të punësimit, prodhuesit e shërbimeve dhan kontributin më të madh me minus 3.8 pikë përqindje, ndërsa prodhuesit e të mirave kontribuan me minus 1.4 pikë përqindje. Sektorët me peshën më të lartë të punësimit për vitin 2020 ishin sektori i tregtisë, i punësimit dhe i shërbimeve të tjera. Sipas mallësisë së ndërmarrjeve në vitin 2020, ndërmarrjet me 50 e më shumë të punësuar, edhe pse përbëjnë vetëm 1/3 e ndërmarrjeve aktive, kanë dhënë kontributin kryesor në ekonomi. Në 2022-shin, investimet shqiptare jashtë vendit shënuan vlerën më të lartë që prej vitit 2009. Të dhënat e bilancit të pagesave tregojnë se jo vetëm investimet e huaja direkte në Shqipëri po shënojnë vlera rekord, por një tendencë të dukshme ka edhe në rritje. Në 2022-shin investimet shqiptare jashtë vendit shënuan vlerën më të lartë që prej vitit 2009. Të dhënat e bilancit e pagesave tregojnë se jo vetëm investimet e huaja direkte në Shqipëri po shënojnë vlera rekord, por një tendencë të dukshme në rritje është faqja e investimeve shqiptare jashtë vendit. Sipas të dhënave nga Banka e Shqipërisë për vitin 2022, vlera e investimeve të kompanive shqiptare jashtë vendit arriti në 166 milion euro, pothuajse 4 herë më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në pjesën ndërmuese, investimet shqiptare janë kanalizuar në kontribute direkte në kapitalin e shoqërive të kontrolluara jashtë vendit, qoftë nëpërmjet flukseve të reja të kapitalit apo fitimeve të reinvestuara. Një pjesë më e vogël e investimeve konsiston hua të dhëna për kompanitë jashtë vendit. Njemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Shtabi i përgjithshëm i forcave të armatosura të Ukrainës ka njoftuar se Rusia ka humbur 183.750 ushtar në Ukrainë që nga fillimi i luftës më 24 shkurt 2022. Ndërsa në orët të fundit bëhet me dije se Rusia humbi gati 620 ushtar. Në raportin e publikuar nga autoritetet ukrainase, raportohet se rusisë janë shkatëruar 3.665 tanke, 7.110 automjete luftarake të blinduara, 538 sisteme raketash të shumëfishta, 285 sisteme të mbrojtjes aerore, 308 avion, 293 helikopter, 2376 drones dhe 18 varka. Më herët, qeveria gjermane i ka dorëzuar Ukrainës një sistem të mbrojtjes aerore Patriots, ndërsa presidenti Koreas së Jugut, Yoon Suk-yeol, premtoi se mbështetja për Kievin nuk do të jetë vetëm humanitare, por edhe ushtarake. Interpoli ka deklaruar se aksioni i tij më i madh i armëve të zjarrit në Amerikën Qendrore dhe Jugore ka rezultuar në sekuestrimin e mirë armëve të paligjshme dhe drograve me vlerë 5.7 miliard dollar pas bashkëpunimit të paprecedent nga 15 vende. Organizata ndërkombëtare e policisë ka shtuar se autoritetet e Amerikës Qendrore dhe Jugore kishin bërë 14.260 arrestime gjatë operacionit Trigger X, i kthyer midis 12 marsit dhe 2 prillit. Fakti që një operacion kishte në shënjestër armët e paligjshme të zjarrit rezultoi në konfiskimin kaq masiv të drogës është një tjetër provë nëse është e nevojshme se këto krime janë të ndërturura, ka thënë në një deklaratë sekretari i përgjithshëm i Interpolit Jürgen Stock. Operacioni gjeti 8.263 armë zjarri ilegale dhe afro 306.000 fishek, si dhe 203 tonë drogë dhe 372 tonë prekursor droge. 11 persona u shpëtuan në Paraguaj kur autoritetet shpërbënin një rjetë të trafikut njerëzor, ka thënë Interpol. Një zjarr në një spital në Pekin ka vrarë të paktën 21 persona dhe ka detyruar 13 njerëz të evakuohen, raportojnë mediat shtetërore kineze. Ndërsa rrjetet e tymit të zi u ngritën në qiell të martën vonë, njerëzit e bllokuar ndërtesën shumë katshme me sa duket lidhen çarçafët në litarë të improvisuar dhe shpëtuan duke u zbritur nga dritaret.
Të tjerët u strehuan duke ulur rënjësit e ajrit kondicionuar në pjesën jashtme të ndërtesës. Ekuipazhet e urgjencës arritën të ndryshuanin zjarrin, i cili shpërtheu në krahun lindor të departamentit të spitalit të Pekinit, dhe të paktën 71 pacient u shpëtuan. Shkaku i rënjes së zjarrit është ende në hetim. Spitali i Pekinit ndodhet në zonën urbane perëndimore të kryeqytetit rreth 25 minuta nga sheshi qendror Tiananmen. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ Lajmesh. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Ndajemi këtu. Mirupafshim.